Emisioni Radar me Edita Doli në Radio Dukazine vazhdimisht merë mesazhe dhe thirrje për të ndihmuar familje dhe individ të ndryshëm të cilët përballen me kushte të vështira ekonomike dhe shëndetësore. E tillë është edhe historia e 55-vjeçarit Mithat Parashundi, i paralizuar e që jeton nën kujdesin e një 73-vjeçare, Velimir Milanović, që i përket komunitetit sërb në Graçanic. Prej shpisë kam dalën prej 2002-ës, prej vllavit, se s'kisha mundësin atë une, s'kish punë, edhe i familjarë, s'musha mu balafaqu me punë, me mbije testa në të këtëna. Mas një kova atë e u lagova prej Gjakovës të jertë në Prishtinë. Edhe prej ase kohën jem banor i Prishtinës, po erdhën Prishtinë ku mjetu të kacalar të park italianve. Atë një kod gjatë, ka dy e rënata, ndisha ka kësha pun të gjemija lavit e të pun kraj, njerë kësh pun, ma shumë s'kish pun e të ndaj të këtëna, që ashtu mbije të ishe dyqysh. Atë e prej atyjtë ma gjetën do tri. Bisedë e libër shtu të në park Tulpianës, të bisedu ku janë është konvikti i studentëve, edhe ma gjetë një podrum. Edhe aty 5 viti kom jetu. Jetesa në bodrum nuk ishte as pak e letë. Për pas mungesës së ushqimit, Mithatit ju kecua gjendja shëndetësore dhe mbetet i palëvizshëm. Vitin e kalun, mu kësu gjendje mu për shëndetit, se kum pasu në problemat në Ulpian, se ka qenë shumë vlagë, edhe ujë mu shfaqë, dy vjetë kum pasu probleme me ujë, i dinë edhe institucionet e miqenja sociale, se vetë kanë qenë aty prezent, ku e në ardhëm kanë fotografu, edhe që aty e mora unë e raumën, prej raumës mu shfaqë në sistemi nërvorë. Unë atit këm dalë për spitalit, një dit parë, për ma vënë doktoresha dhe profesoresha, Zylfie Mendozi, tha ti duesh më shku, tha, në baj, për mu shëru. Qështë mu shëru, mu qënë kom? Po, dhe, mu shëru, aja më tha qështu, po të arsërë është e vërdet nuk e di, po mu më kanë hu pak shpresët. Mithati tashë një vit jetë në Graçanic, falë dy të rënjëve që e orientuan atje dhe me premtim se do janë bulonin shpenzimet, pas një muaje ata nuk u shfaqen më. Për kundër kësaj, Mithati vazhdon të jetë falenderues ndaj 73-vjeqarit, ani pse? Paguan 50 euro që ra nga gjithsej 75 euro, pension që merë. Vesti shkon që kësë serbi, më të qasën e shtu, që të dojnë malë pa djera nuk o, vesti shkon që ty, mua së qatë cimë kishë në amështë. 73 vjeqarë, a i mund një vit e këtu me më këqyrë, jo me më këqyrë, po më mundësin e të vetë, a i së në këqyrë vetën, a i ka pësur me në tru, po shtete vetë ata o ka që mund baj, edhe u shiru, si që patë edhe vetë, a i konë sikur unë në gjendje. A i mu me më pru gjana ushimore, se mështë i shkon kjo, unë s'kisha më mujtë me imbjetu. E shteti jonë, për më jepë unë një pension invaliduar 75 euro, edhe për më lënë, për më anash kalon, shka ma fund tjetër? Në fond të këti rëfime, Mithati të regon se qka i nevojitet mësë shumëte. Unë e kom nevojt për shumë gjana, mas pare për kulis, për shërim, më më qunë baja, di shka, shkabe, di gjunë, për ushime. Që e këtë prunoj e shpisë, unë e ma 75 euro pension, 50 euro pëtë me e pagu, shka ma po me 25 euro? Dhe për terapijës, për më hongë nuk përkom. Unë më përdi më shka, qësh me e dalës të këme e po. Unë prej 2011 që më këtë këtu, derin 2000, dhe vitin e kalun, unë s'kom lypë ndim për shtetë, pëse kom qënë shnosh, në që se mosha me lypë ndim e me më taku mu, më madhonat ndim, po s'kom kërku në ndim i kesh përdor shtetë. Po shtetë tash mua kam kesh përdor. Emisioni Radar në Radio Dukazine po bënd të pamundurën t'i dalë në ndihmë Mithatit për nevojat esenciale për jetë.